Rikthehemi në studio në fakt edhe dashmon dhe klevisi me pranë njëri tjetrit ndodh kështu kur nuk është vetëm një mik I vetëm që bashkohet ne, por kur ka gjithmonë më shumë se një mik. Dhe sot do të kemi përballë dy breza të cilët kanë dhënë kontributin edhe vazhdojnë sot e kësaj ditë të japin një kontribut të jashtëzakonshëm në jo vetëm në institucionin e teatrit, operas dhe baletit, por në korne. Çfarë është kjo korne? Ja, unë nuk e di, ndoshta mund ta kem parë si form, por është një vegël muzikore. Sot ne do të rikthehemi pas në kohë për të bërë një mini historik I cili na vjen si pasojë e një aktiviteti të organizuar në Teatrin e Operës dhe të Baletit Back in Time. Ku duket se është bërë historia pra e kornistëve ndër vite, duke pasuar kështu nga vitet 90 e më pas, e pa diskutim në lidhje me këtë, do të na tregojnë më shumë dy profesionistë, dy miq shumë të mirë dhe dy artistë vërtet. Ilir Kodhima, aktualisht kornist në Teatrin e Operës dhe Baletit, përshëndetje dhe mirë se vjen. Dhe kemi nderin që të kemi në studio profesorin Bepin Pici, kornist, pasurues I Bibliotekës së Operës dhe Baletit, që është një vlerë e jashtëzakonshme për brezat e rinj sot, edhe përgjegjësi solistëve sot. Aty përshëndetje profesor, mirë se vjen. Faleminderit. Kënaqësi veçantë që e kemi sot këtu në fakt për të folur sigurisht për shfaqjen e fundit Back in Time, suksesin e tij, por natyrisht edhe për të njohur më shumë në lidhje me këtë instrument. Kamera mund ta fokusojë një instrument super të bukur, I adhurueshëm që në momentin kur ne e shohim pamjet parë. Ilir, pse Back in Time? Si lindi ky aktivitet? Ky aktivitet fillimisht ju falenderoj për kohën që na jeni. Faleminderit ju që jeni këtu. Ky aktivitet nisi që në periudhën kur kam filluar un punë në opera para 5 vite pak më shumë. Ishte si pasoj e kuriozitetit kornistëve që kanë qenë përpara në opera dhe përveç se ata kanë kontribuar në konsolidimin e orkestrës dhe të orkestrës teatrit të operas kanë pasur dhe një jetë artistike ndoshta më të rëndësishme si puna profesor Bepin Picit që I cili përveç se ka qenë përgjegjësi I solistëve më vonë ka qenë dhe pasuruesi ndoshta I vetëm me së diun që ne e gëzojmë sot, bibliotekën akoma edhe sot. Po po. Është vërtet kjo profesor, jeni I vetmi që ka shkruar, ka lënë dëshmi për këtë gjë? Jo, sigurisht, ka pasur edhe njerëz të tjerë që kanë punuar shumë për këtë punë, por unë kam dhënë kontributin tim modest dhe jam në krijuesit e partë kësaj biblioteke muzikore që ja sot mjaft e pasur në Teatrin e Operës. Ke dashur ta dokumentoni pra, jo të ikin vlerat apo jo pa vënë. Unë kam punuar shumë për këto. Kam punuar me institucione të tjera, po kryesisht në Teatrin e Operës dhe Baletit, ku kam qenë edhe pjesëtar e orkestrës fillimisht. Po. Si kujtoni ju atë periudhë, profesor? Po, ka qenë periudhë e vështirë, krijimi I Teatrit të Operës, atëherë quhonte filharmonia. Flasim për vitet, në cilat vite? Po, që nga 56-a, 55-a, domthonë un kam shumë herë. Un fillimisht kam qenë në ansamblin në ushtris, po pastaj a shkri orkestra e ansamblit dhe kemi kaluar në Teatrin e Operës. Po, po atëherë fillimi ka qenë I vështirë, nuk kishte muzikant, nuk kishte shkolla, nuk kishte asgjë, shkollat nga 62-shi u hap filluan të formoheshin shkollat e po. Po ka qenë një periudhë shumë e vështirë, por që kanë dhënë gjithë muzikantët kanë dhënë maksimumin për ka prodhuar artistë gjithsesi për të vështirësive. Ka pas një repertor shumë të gjerë dhe janë luajt opera shumë të bukura të nivelit botënor. Po sot sigurisht të e lidhe me koncertin që pata fatin të ndëgjoj një koncert shumë të bukur nuk gjithë du të lavdërinë me këtë rast Ilirin me vërtet një instrumentist që e pasuron gamën e madhe të instrumentistëve shqiptarë dhe mendoj që është një nga sot për sot kryesort në orkestrat tona. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë kur shef profesor që edhe brezi I ri e do këtë gjë edhe ecën në gjurmë tuaja. Po, mund ta theksoj, është një mënyrë të veçantë, po se koni është një instrumentist shumë një instrument shumë I vështirë. Po. Është aspala e veglave të frymës. Po, në orkestër korni është domosdoshmë një lot një rol shumë të rëndësishëm. Ilir, ka qenë e vështirë apo e lehtë për ty të arrish në këto përmasa për cilat profesori flet? Duke qenë se ti ke jetuar në një tjetër kohë dhe të është dashur të punosh në një tjetër kohë me kornë. Ne ndoshta jemi periudha postkomuniste. Se me sa dim që interneti nuk ka dhe shumë vite që u përhap dhe ne i kemi trashëguar ato problemet për të gjetur partitura ose për të pasur një instrument që ky problem akoma vazhdon në Universitetin e Arteve sot. Për shumë një instrument profesional
kushton 7000 euro për një student. Shumë është vështirë, pa diskutime, shumë vështirë. I këto sigurohen nga studentët, nuk ka një... Me shumë probleme, me shumë vështirësi, mm-hmm. mundohen të... Duhet jetë e kundër ta përndodhë si nevoj, apo jo që ti sigurohen në forma individuale. Pa diskutime. Si të lindi pasioni për këtë vekl? Faktikisht është pasion dhe vullnet. Unë e kam pasur të vështirë që të arrinë këto nivel që thotë profesorit, se nëse them për vetë... Në sigurisht, jam vlerësimet e profesorit që ti. Këto kanë arritë si pasoj e pasionit tim, do më nuk e nga para që është e vështirë, do më gjithmonë jam munduar të knaqem, do më e shof në fundin e koncertit, po u knaqa unë, e shof dhe knaqen dhe tjetë. Edhe publiku. Dhe publiku, atë e më dojë që kam... Kërën e në Ilir? Kam qënë 14 vjeqë. Dhe pse kërën? Mund kishë zgjedhur një instrument tjetër, ndosha pak më popullor, le të themi. Faktikisht, është desha të theksoj që është një instrument që do klasë. Do klas. Nuk hyn në muzikën, ose hyn shumë pak një moment caktuar në muzikën komerciale, në muzikën funky, nuk e di, është shumë klasik si instrument. Edhe faktikisht është e vështirë për që një fëmijë ta kuptoj ose një adoleshent. Prandaj them, pra, nga adoleshentët, kush të sugjeroj? Faktikisht është mamaja këngëtares solistës son në opera Eva Golemi, Marieta Golemi. Ajo më sugjeroi instrumentin e kornës. Edhe faktikisht e kisha fillime, kisha shumë vështirë, pasaj fillojnë në pëlqente. Edhe hyre me vullnet, apo jo për ta ushtruar, si që duhet. Desha të theksoj shumë vullnetin e dy pedagogëve të një të liceut, Avni Dajko dhe të akademisë Andrea Cane, kanë bërë maksimumin për mua. Profesor, sa e vështirë është ti është një kornist? Shumë... Teknikat... Teknika është e vështirë e kornës, për arsye se... Korni ka diçka, po të flasë në anën profesionale, që mund të losës gjithë gamën e shkallëve, pa lëviz gishtat, pa lëviz dëmë, vetëm me buzë, vetëm me intonacionin që kriohet në mendjen e njeriut. A shumë i vështirë, ashtë instrumenti që afrohet ma shumë me zërën e njeriut. Dhe këm pëlqej ke i liri, për sy se teknika, po ta marim veçma, së duhet gjithmonë, për ke i liri pashtë diçka një... Ka dhe talent brënda, pra, jo vetëm talent, po në nërtimin e strukturës një koncerti, kishte një inteligencë të rallë, që mund të gjesh vetëm në solistat e mirë. Dhe një lungër që ka dhe trashëgues ka qështë mirë, apo e profesor? Unë thashe isha me fatë që e ndëgjove një koncert tjilë. Ishe me fatë, dhe banë këto, shkak se mëse do më kishte kaluar. E qartë. Profesori, dhe keni kaluar shumë breza, keni dëgjuar shumë breza kornistësh. Si ka ndryshuar ndër vite? Sigur. Qoftë edhe pasioni, po edhe interesi, edhe dëshira? Ka ndryshuar shumë, se shkolla banë vetën, një instrumentat, sot janë shumë të mirë, na kemi lujtë me instrumentat shumë dopë, shumë të vjetër, të markave që jo mërëshin me clearing, dikë qka, kështu, kurse sot ka instrumentat mirë, këto, bile me që më tha Ilir e ka ble vetë, instrumentin e vetë, që kushtojnë shumë shtrejtu. Po, në përgjësi, ka esë shumë muzika, ka esë, sidomos interpretimi, mënyra interpretimit, janë balafacua dhe me shkollat huja, me instrumentist huj, këtu kanë arë instrumentist njerë. Po, fillimet kanë qenë të fështira, këtu, këtu ka qenë një profesor i par i kornëve Osman Banushi, po që kështë punu me italian dikur, a i da ka mësu gjithë dhe ne, ma janë kalu, dorë, mdorë, brez, kështë të kohë. Bëtë fjallë vitë 1920. Pa, mërë me mërë, unë kam qenë kalamat e fare, po, e, dhe manë, ka, është zhvillu shumë, në drejtë, kornët, kanë bëjë një përparim shumë të madhë, për para nuk mund të loshin disa pjesë solo, ishin fështira për të lujtë, sot i loshin me letësit madhe, i kam një gjuhë dhe në operat, e ka interpretime shumë të mira. Pra zhvilluar, letë temi. Zhvilluar shumë. Sa hapësira kanë fakt për kornistët të në Shqipëri, sa shpejt e ke gjetur, krasë ndonë në tjetë edhe fatë, kupton, por besoj, ti e ke i denë se sa hapsira jam për ata cilët studiojnë në të instrument. Unë them që ka hapsirat mjaftueshme. Ka hapsirat mjaftueshme. Pa tjetër që ka hapsirat mjaftueshme. Në një orkestër, minimalja që i numërit kornëve është 4. Normalja është dhe 5, i pari dublohet. E qartë. Edhe element, po shkojmë. Po, nga verë për të Wagner. Pasaj, mos harroni, se disa
kompozitor dikur kanë qenë të ndalum për të luajtur to, po Wagner nuk u lënde disa pjesë të Weberit të ka të censuruar atë kohë, sila nuk e lejonin. Po, po, sot s'ka censurë. Janë të lirë. Janë të lirë, losin çfarë do dhe losin shumë bukur. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Profesor, ju keni dhënë një kontribut shumë të madh në shkrimin e të gjithë historisë, besoj, të Korënës. Çfarë, cili është momenti, le të themi, më pikant në historinë e kësaj vegle dhe të përfaqësuesve të saj? Po, mos e lidhet shkrimi me me veglen, vegle kam shërbyer në orkestër me veglen, po kurse puna e shkrimit notave është diçka tjetër, duhet të njohësh mirë muzikën, duhet të njohësh harmoninë, që ta bash punën siç duhet, se mund ta bash edhe shkëlqo, po ajo, unë mendoj që e kam bë me shumë kompetencat. Jo, ka pas edhe tjerë që e kanë bë, po ju keni marrë kohën e duhur apo jo për të punuar në këtë drejtim edhe për t'i dhënë atë vlerë që duhet apo jo edhe shkrimin. Po, derisa kam qenë preferuar, domethënë që e kam bë. Sigurisht, po nuk ka. Ilir, ka shumë të rinj sot që e preferojnë këtë vegjël? Ka goxha. Edhe jam i lumtur që ka, për shkakun ne siç e pamë edhe në fotot, që do t'i rishojmë me të kompetencë. Po, kishte shumë të rinj, shumë student. Edhe në një nga ato fotot ishin ndoshta 25, ndoshta kornist, nuk e kam numër, po 25 kornist. Është çuditshme. E pa besueshme. Po shumë më shumë po. Pa besueshme, pa besueshme. Si ndodhesh aq gazetar bashk, aq vështirë. Sa profesor është pa besueshme? Po është pa besueshme se ne mezi mlidhim 4 kornist. Jo 20. Kemi qenë një turne në Kin me çucën e maleve. Po jemi detyruar, kemi marrë edhe nga radio televizioni një kornist edhe instrument atyre. Për të plotësuar numrin. Për të plotësuar numrin, për të domethënë ka qenë e vështirë për të grumullu, ishin me gisht ato që i binin. Ndërsa sot është zhvilluar. Është zhvilluar. Edhe ka shumë sa bukur në fakt. Edhe është zhvilluar me cilësi, jo, se mund zhvillohesh edhe. Jo thjesht për numër. Jo thjesht për numër, thjesht për numër. Shkojmë dhe shkojmë dhe shohim disa nga fotot e aktivitetit Back in Time, edhe Iliri do të ketë mundësi të na e komentoj për çfarë bëhet fjalë. Janë fotot të cilat janë shkëputur nga aktiviteti i fundit, është mbajtur, kur është mbajtur kjo? Në datën 12 mars, pranë hallit. I komentojmë një nga një, regjia na ndihmon të stopojmë. Flasim për këtë. Kjo është Mikesha jonë, Jonida Cunga, sot specialiste e folklorit, Ministrinë e Arteve, na ndihmoi në prezantimin e komplet natës son. Dhe ka qenë aty si pjesë e aktivitetit, duke thënë, ka thënë një pjesë, ndoshta prezantoi komplet. Ka moderuar pra aktivitetin. Po, ka moderuar, prezantoi komplet aktivitetin. Shkojmë në një foto tjetër për të parë e për të kuptuar çfarë ka ndodhur në Back in Time. Këtu je ti. Ka qenë një performancë jotja. Çfarë është luajtur në atë koncert? Ka pjesë specifike për korne, për ka pasur një larmi pjesës, ishte koncert Haydn numër 1, është koncert komplet klasik, do më thënë shëmëllëtyr klasike muzikës. Vepra tjetër ishte Isak Sheu, ishte premier atë natë, ishte romancë për kornë dhe harqë, ishte premier, ishte pjesë shumë bukur, pata shansin, knajsin të luaj për herë të parë. Ishte një pjesë e kompozitorit Ferdinand Deda, e luajtur nga profesor Kristofor Qori, në vitin 1967 me orkestrën e radio-televizionit të asaj kohe. Po, edhe unë luajta risola përsëri, zotë Kristofor Qori kishim... Ishte aty. Po, ishte aty, u kënaq shumë, emocionu shumë. Dhe në këtë rast, profesor Befi, si e soli Iliri, t'ju bëjmë një vlerësim, këto pjesët besoj janë ta pa tjetër të njohura. Sigurisht. Si ndjeve. Unë e theksova me për pa. Pra ne... Të shkëllqyra. Pra ne thash që pata fatin e malë të në gjëj. Se nuk do të ki... Po të pasonin nuk do të besoja. I përëndit të kritik të vogla, po fare? Po, kritika mund të bashkë. Se dhe kritika të bëjnë për mirë sash. Për të bëjnë kritika shumë komodit. E gjatë. Po, për të lujta shumë pështirë. Shumë pështirë. Si në mos në atë nivel që lujti i Ilir. Ja, në shërstohet për atë. Unë për vetën time jam befasu. Dhe besoj që kam një eksperiencë gjatë. Për dhe dhe tjula vlerësime. Dhe kjo është një vlerësime absolut. Po, lujti edhe një pjesë tjetër, kështë të Aleksandr Lalos. Po, përmenat. Edhe jam përqej një tipologjie, për një kornist që nuk jeton sot ma.
ishte një koncert I larmishëm I bukur, ndoshta strukturisht mund të ishte ndërtu pak më me për efekt sallës, kupton, po jo për efekt interpretimit. Po e rëndësishme që merren iniciativa të tilla për t'i dhënë vlerë apo në një farë mënyrë atyre arteve të cilat kanë nevojë. Kjo është një iniciativë krejtësisht personale e Ilirit, se është shumë vështirë për të krijuar një koncert till. Edhe është e pamundur bilionosta, se do në orkestrën, do në pianistën, do në sallën e tjera. Unë çuditem si ka arrit ta bësh. Përveç punës të dashur edhe të realizosh. Në kohën tonë nuk mund mendonim që mund bësh një koncert për korno. Atëherë ishte vështirë me bëj koncert për violinë ose për piano, që janë instrumenta shumë më të përhapur. Më të përhapur, po. Si a dole Ilir, si mundet I mbledhësh gjithë bashkë, si sa impenjim të kërkoj kjo gjë, për të impenjimit tënë për punuar për veprat që do të sillje? Faktikisht, e kam pasur, në rratë parë kam pasur shumë knajsi, e kam pasur nderë, se është nderë I madhë, pa diskutim. Pa dyshim kanë ndihmuar ish pedagogu im Andrea Cane dhe zoti profesor Kristofor Qori. Më kanë ndihmuar me historikun e gjithë korniseve edhe ka qenë lehtësimi im shumë I madh. Për sa I përket pjesëve kanë qenë pjesë e repertorit tim dhe faktikisht edhe kam shijuar vet gjatë emocionet kanë qenë pak më nuk kanë dalë nga kontrolli. I rikthehemi pak fotove Ilir. Jemi në një nga sallet të teatrit operas baletin mos gabojë. Po. Ke hollit... Këtu është mbajtur edhe koncertin në cilin është bërë. Foto janë gjatë koncertit. Kjo foto është me formacionin e harqeve, që unë I falenderoj shumë, se kanë qenë shumë gatshëm. Kanë bashkëpunuar për atë gjitha datë cilën ti ke dashur t'i kesh. Kanë qenë shumë gatshëm edhe janë knaqër paj sa unë. Kjo është... Nga performancët. Ishte një foto tjetër shumë interesante. E një grupit math njërës dhe ishën aty prezent, por edhe takimet me profesorët, apo jo? Këturi kjo foto është në djathës është profesor Kristofor Qori, unë e kam takuar për herë të parë zotin Bepin Pici, profesorin, edhe ma thanë është profesori me korës Andrea Cane. Pra të gjithë profesorët që po t'japim vlerësime me shashon në këto foto. Êshtë krejësia dhe ndërë imë, unë djeva shumë I privilegjuar edhe I emocionuar në të njëtë në kohë. Edhe I merituar. Nuk është e ti profesor në këtë foto që je me gati shprinë e malë duke dhe në vlerësime për Ilirin. Këtu jemi Ilir? Këtu jemi kornistët. Të gjithë bashkë. Të gjithë bashkë. Për shumë, ja, një gazetarë nuk e kemi një foto. Ju e kemi. Mungojnë shumë pak. Desha të teksoj që këtu ka kornistë nga radio televizionin shqiptar, nga ansambli frimor I forcave të armatosëve, edhe nga opera, nga teatri operës, edhe nga student nga Akademia Arteve. Dhe është një gjërë shumë e mirë. Të gjithë të lumë për shumë bashkuat, apo edhe të gatshë, dhe thoje. Pa tjede. Si ka qënë reagimi, kishte publik, apo gjithë shka ishte specifikuar për të ftuar, e jo për një publik rastësor? Unë jam munduar të bëj ftesa më pak, dhe më thëmë, jam munduar të më shumë në përmjet Facebookut, pa diskutim, po edhe në përmjet lajmërive në akademi, edhe në përmjet medjas, pa tjetër, pa diskutim. Faktikisht, kur dojnë a 7-5 isha kurios, thasht në tjere kokën që më botë. A ka njërës? E pash, ishte gjysë sala, mos ashtë, po si do bëjnë, të njësë ka shumë njërës, kur dojnë a 7-5 dojnë që do luja pjesën e prapë, ishte mbushur plot fare dhe kur dole, o po bothash që ka mbush plot fare dhe... Kusha përbalon tani? Unë takova një dy persona që nuk ka lidhje fare me kornën, as me muziken, po që ndjekin koncertet, dhe ishin ba kurios për ditë qarë është koncert, qëfar dolot në të koncert, dhe më bëni shumë përshtipje. Kishte një interesim të veçantë. Ka nga smon dhe kuriositet, duhet thënë. Po, shumë. Dhe ne jemi shumë të lumë të kërshojnë brezat, të cilët të eqojnë artin e tyre, me vlerët të mëdha, dhe brezat të rinjë të cilët thithin pa funësisht edhe në bas të pasionit të bëjnë të tila evente. Unë jam shumë I lumtur që nësot në studio folëm për Back in Time, do tjetë kënajsi pse jo të flasim në vazhdimësi për kornën, që është një vegël fantastike. U prezentua me kornën, Levis. U prezentua nësot edhe është një vegël shumë e bukur, besoj është shumë e drejta e që ta profesorë një ndërë më të bukrat, pse jo. Shumë falem deri që ishë sot meni në studio. Kënajsi është e jo. Ka që kënajsi e veçant dhe një bised e veçant, e cila ka që në tjilë besede për publikun, për të marrë një informacion më shumë, për ne vlenë shpreja, sa të rojnë do të mësojmë, dhe sot kemë mësuar në lidi me këtë instrument, ka ishë bukur dhe ka ishë fisnik në njëtë nko. Suksese, më të ishë Ilir dhe falenderit profesor, për gjitha vlerat që keni lënë tashmë edhe të shkruara. Falenderoj dhe juve për kontributin. Është kënaqësi pa diskutim për ne.
Profesor, faleminderit, ishte nder që ishit sot në studio. Shkëputemi për pak, rikthehemi në minutat e fundit.